Jemi rikthyer sërish në studio të nderuar teleshikues dhe ashtu siç anoncova në hyrje të këtij emisioni, sot do të flasim për një libër që vjen në fushën e kërcimit. Një libër që vjen nga një pedagoge, pedagoge e brendshme në Akademinë e Arteve, është zonja Risilda Sejdia, e cila këtë e ka botimin e tretë. Pas një jete të gjatë në balet dhe pas dy botimeve monografike mbi kërcimin modern, ajo ka sjell librin Tiparet etnokorologjike logjike të folklorit shqiptar. Mirëmëngjes Risilda dhe mirë se erdhe në studion e Aktualitet përmes shtypit, një format televiziv që uroj ta keni parë edhe herë tjetër. Sigurisht që po, dhe faleminderit për ftesën. Risilda, është kënaqësi që ju kam këtu. Në fakt, ju e keni sjell këtë dhe ky është botimi i tretë, një botim që në fakt më bëri për shtypi sepse ishte në dy gjuhë, në anglisht edhe në shqip, ilustruar me foto dhe të bëm për shtypi fakti sepse ka le të themi tiparet folklorike të kërcimeve shqiptare tradicionale. Një le të themi një lloj kërcimi që përqafohet në mas nga shqiptarët. Nuk bëhet fjalë thjesht për kërcim profesional, nuk mjafton, nuk duhet të jesh profesionist në kërcim, sepse traditën popullore e përqafojmë të gjithë. Dhe të gjithë i shohim me kënaqësi këto foto kur i hedhim një sy librit tënd. Si lindi ideja për të ardhur te ky libër? Për para se të filloj, dua të përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë nëpër botë, gëzuar festën e 100 vjetorit pavarësisë Shqipërisë. Dhe ndihem shumë e lumtur për faktin që unë u bëra pjesë e një botimi, pikërisht për 100 vjetorin, unë e kam kushtuar këtë libër për 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe për këtë gjë ndihem shumë e lumtur, sepse libra mund të bëhen, po kjo është një shenjë që unë nuk do të arrij më 200 vjetorin, kështu që për këtë fakt ndihem shumë e lumtur. Për sa i përket botimit tim tretë të librit folklorit, nispa kryesore ka qenë sepse unë e kam përfunduar tashmë masterin në degën e folklorit ku studioj dhe jam në prag të mbarimit të doktoraturës dhe të gjitha botimet e mia që kam marr pjesë në kumtesa shkencore internacionale dhe kombëtare, mendova mos t'i lija thjesht të shkruara në letër kudo që mund të ndodheshin në shtëpi. Mendova që ato të mblidheshin, të bëheshin një botim i mirëfill të gjitha së bashku dhe pse jo të jetë një ndihmë gjithashtu për të gjithë studentët në vijim që do vazhdojnë masterin, është një ndihmë shumë e madhe, sepse nuk ju duhet të shkojnë sa andej këtej, por i kanë të mbledhur të gjitha të botuara në një libër. Kjo ka qenë një punë e mirëfillt e imja, mund të them shumë e madhe, një punë dyvjeçare që relativisht ka qenë ndërkohë që shkruaja edhe librat për kërcim modern, ja marrë dhe me folklorin, se normalisht isha edhe në studime sipër, por ka qenë një punë vërtet shumë e madhe dhe të flasur për folklorin shqiptar është një nuk është e lehtë, domethënë është një nisëm shumë duhet të kesh një background të madh, ashtu si dhe ne mësojmë. Duhet të jesh e thelluar në vazhdimsi në studimet për folklorin. Sigurisht, dhe neve më tepër jemi të specializuar në fushën e etnokrologjisë, ashtu si edhe unë kam vënë titullin e librit. Dhe është një gjë shumë tradicionale ku unë ndjej shumë kënaqësi të flas për vendin tim, për popullin tim, për vallet si zhvillohen aty. Dhe ky botim erdhi shumë bukur dhe u promovua në shkollën Tirana International School, ku e falenderoj me qëra rasis, sepse na dha mundësinë e organizimit të festës që ne ta bënim atje. Dhe ndërkohë kam dhe shumë gjëra për të folur për librin. Sigurisht, do t'i zbulojmë pyetje pas pyetje në fakt të gjitha detajet e këtij libri. Do doja të dija mënyrën se si e ke konceptuar. Unë këtu shoh foto për shembull edhe të momenteve kur zhvillohet një dasëm, sepse nëse do të kemi mundësi me kameramanin në studio, ti përcjellim ndoshta një pjesë të imazheve që janë brenda në këtë libër. Shikohet që i keni bërë një zbërthim dasmës shqiptare, një zbërthim në detaje, që nga momentet kyçe, të marrjes së nusës, të hyrjes së nusës në shtëpi, të asaj tradite popullore që përkon me çdo veprim brenda dasmës. Konkretisht, si është konceptuar në idenë tënde ky libër, me çfarë fillon dhe si janë? Atëherë neve, siç thash më përpara, kemi studiuar, unë tashmë kam mbaruar magjistraturën dhe detyrat që na janë dhënë për ulumtime shkencore, na është dashur të lëvizim individualisht vetë në kërkime të sakta, të mirëfillta, jo kërkime që thjesht mund t'i gjesh kollaj. Domethënë janë zbërthime shkencore të mia personale, individuale, janë ulumtime që janë bërë në përfshatra të ndryshme të Kosovës dhe të Shqipërisë dhe në momentin që merë një person dhe fletë për një dasëm, ti e pytat, është shumë e rëndësishme metodika e kërkimit të pyetjes që i bën ati personi. Do të thotë, duhet dish të pyesësh mirë që të marrësh një zbërthim
të mirëfill të shkencar. Mm-hmm. Kjo gjë ka ndodhur dhe besoj se kam arritur shumë mirë qëllimit. Mm-hmm. Dhe fotografit, përsa i përket pjesës ulumtimit, shkrimit, të gjitha janë shkruar në libër. Mm-hmm. Dhe janë si të thuash, kërkime shkencore që janë thënë nga vetë gratë, burrat, bartës të folklorit shqiptar. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme sepse neve këtu kuptojmë që nuk i humbim vlerat folklorike, po i ruajmë ato me fanatizëm, qoftë nga brezi ri, qoftë brezi vjetër dhe kështu kalojnë në radhë. Në fakt Risilda pavarësisht elementëve modern që kanë hyrë tashmë në përdasmat shqiptare, tradita mbetet traditë. Dhe nëse do jemi të kujdesshëm të monitorojmë me atë syrin e zgjuar, jo me atë syrin që na përfshihet në dasëm, por me atë me inteligjencë elementet e dasmës, do të shohim që pikërisht kur fillon tradita ndizet dasma, nëse e ke vënë re. Sigurisht, sigurisht. Madje mua më vjen shumë mirë që shumë dasma shqiptare edhe pse koha ka evoluar dhe jemi në prag modernitetit, mua më pëlqen, sepse dhe në këtë kohë unë shoh kostume popullore, që një çift mund të martohet, nusja mund të jetë veshur me dimiq, buri po ashtu me kostumin popullor. Kam përshtypjen se janë edhe fotot, momentet më të bukura të kujtimeve të tyre në albumin fotografik të dasmës. Të gjithë preferojnë që në albumin e dasmës të tyre të kenë pikërisht fotot me kostume popullore. Kanë filluar të hynë shumë Kanë filluar të hynë shumë dhe kjo gjë më pëlqen, edhe pse unë jam brez i ri, flitet që jemi breziri, më pëlqen që studioj për këtë lëndë dhe studioj me shumë kënaqësi dhe kam studuar dhe ulumtuar me shumë kënaqësi këtë libër. Në fakt, të doja që regjia na mundsonte një insert në këtë moment të gjatë kohës që flasim me Risildën të promovimit të këtij libri, i cili është mbështetur edhe nga Akademia e Arteve, aty ku ju jepni mësim si pedagoge e brendshme. Kam përshtypjen se edhe studentët tuaj do ta kenë përqafuar këtë libër. Është libër që mund të mbahet nga kushdo në dorë dhe të shfletohet apo vetëm nga ata që janë pjesë e artit? Jo, as pak. Ky libër folklorik mund të shfletohet nga kushdo. Madje u bë dhe panairi, që u bë panairi para njave, dhe unë ndjeva shumë e vlerësuar sepse ky libër është vlerë nga shumë njerëz që e kanë vlerësuar. Personalisht nuk do të zgjatem shumë, por mund të them që secili prej nesh në forma të ndryshme po feston këtë ditë. Jo për të pak, por. Një moment shumë të gëzuar. Pikërisht një ndër ngjarjet apo ngjarjet më të madhe për secili prej nesh që është pavarësia. 28 nëndorë. Dhe shkolla që ne jemi sot këtu ka gjetur një formë të thjeshtë, të bukur, të dashur. Patrick Mala, kjo më pëlqen akoma më shumë dhe më bën që të bëj një thirrje atyre nxënësve që janë në këtë shkollë që ktheheni pak syt edhe nga Universiteti i Arteve, do të keni ndihmën tonë, do të keni përkrahjen tonë dhe vërtet do të dëshiroja që këto vajza dhe djemtë se jo të jenë pjesë e universitetit tonë. Sot unë do të them vetëm dy fjalë për sa i takon botimit të fundit të Risildës, sepse është botimi i tretë i saj. Në fakt ndihem shumë mirë kur kolegët e mi, pedagogët e Universitetit të Arteve, shprehin mendimet e tyre teorike dhe shkencore për elemente të ndryshëm të formimit dhe të edukimit profesional të studentëve tan. Pikërisht i parë etnokoreologjike të folklorit shqiptar, botimi i fundit i Risildës, ka në bazë momente të rëndësishme të folklorit shqiptar, të tabanit tonë kombëtar, të cilat vinë fort bukur, jo vetëm nëpërmjet pasqyrimit të saj në mënyrën teorike, por fort mirë edhe në atë fotografike. Dhe një befasi shumë e këndshme e librit janë edhe fotografi të cilat Risilda vetë thotë që i ka bërë me studentët e Universitetit të Arteve dhe për këtë e falenderoj shumë. Gjerasin t'ju përgëzoj edhe njerë për këtë mbrëmje të mrekullueshme, Gjerasin t'a uroj Risildën për botimin e saj, dhe faleminderit për ftesën, vërtet dëshiroj të jem një mik i mirë i shkollës tuaj. Po, ishin këto momente të promovimit të botimit tuaj të tretë, Risilda. Ishte kënaqësi, besoj, sepse promovimi një libri është finalizimi i një pune shumë të stërmundimshme, doktora, dhe për një shkrimtar i cili është mësuar të shkruaj gjatë gjithkohës dhe ja dedikon jetën letrave, kur vjen momenti finali kur urzimi të gjithshkaje, e pret me dashuri shumë atë moment. Madje ëndron gjatë gjithkohës si do jetë, kam përshtypjen. Është një gjë shumë e bukur dhe uroj të ndodhi çdo artisti, jo vetëm të hedhin veprat e tyre praktikisht në skenë,
por të mundohen dhe të shpenzojnë kohën të jetin edhe teorikisht, sepse ne jemi artista në fund-fundit dhe duhet të shkruajmë sa më tepër, për ato që siç mendja mendon për të krijuar praktikisht, duhet të punoj dhe teorikisht, normalisht, që këto vlera të ngelen të shkruar në letër dhe mos të jenë vetëm thjesht të kërcyera dhe kaq mbaroj. Isilda, libri vjen edhe me ilustrime, duke servirur një dekor në përputhje me çfarë zbërthehet në fakt në teori. Si i keni realizuar fotot? Nëse atëherë operatori do të më ndihmonte të shikonim pikërisht këto foto këtu. Këto janë foto të vijuara, un kam qenë pjesëmarrëse në festivalin folklorik tipologjik në Lushnjë, ku është bërë për herë të parë ndërkombëtar. Do doja që të fokusoheshim me kameramanin në studio. Ky është një kostum i nusës në dasmën e Gjilanit. Ja ku jemi dhe me kostumin tjetër, ky është kostumi i nusës, ky i vajzave që shoqërojnë nusën gjatë dasmës. Gjatë ritualit. Këto kanë marrë pjesë, dhe më thënë. Ky është kostumi Tiranës, me dimiq, tu kemi dropullin. Kanë marrë pjesë shumë nga treva qiptare, shumë vale, shumë kostume. Dhe kanë qënë pjesë e festivalit tipologjik ndërkombëtar të Lushnjës. Ka qënë e vështirë për ju të realizimi këtyre fotove, apo gjatë gjithë kohës ju është dashur të shkoni pas aktiviteteve ku mund të realizonit edhe foto? Foto ka qenë një pjesë bashkëngjitëse e punimit tim. Do të thotë, ndërkohë që unë merja intervista, foto të njëtë në të marrë në këtë shtys për të da bërë punimin të më të bukur. Pjesa e fotove, ku janë bërë në studentë akademika, të ku i bërë në kalenderon, po, i kemi bërë në kalanët e tregës, të gjithë të kemi, po, i kemi realizuar, të vijuar dhe të detektuar gjdo le dhuës të të qa flitë të dhuës. Në kam të bërë një dhe të kostumit të gjitha i dhësime. Kurse, fotot të tjera që janë të plasën për dasma, janë bërë në banda të në kone e ulëmpinë, që është bërë pjesa ulëmpinë në të dhësë shkëtore, janë marrë dhe fotot për të detajuar dhe për të qënë më konkret shkrimi që kam fotot. Ja, me ndonë se këtë dimension, dimension në tonë së në vitëtima të ndështime se të zbukurë edhe në një të një nësaj që shkuhet, sepse një gjithmonë teoria mund të mbetë të zbukurë pa të pjesën e praktikës, pa pjesën e vizualitetit dhe të parit në syta se e këshpar shkuhet. Dhe kam ndështime se do t'i ndimoj shumë ata që ta marrë në berë të libët të të zbukurë teorikisht, por edhe praktikisht në mënyrë se si kërcej dhe cilë akon të pare të teorike. Sigurisht, kjo është një libër që dhe ndihmoj shdo le dhus dhe shdo të huaj që nuk e një shumë një në të ndihmoj të në të që të në realizuar vetë nga dora ime kësa radhe, jo si ka ndonë në dy monografit e pare, dhe më tonë që ka qënë fotograf profesionist, në kisha qef që punën time që u nëptova nga fillimi, doja ta qëta dërë në fund dhe nga ana fotova. Pata një kënajsi në këtë libër, nuk e di, ndoshta ka të bëjë dhe ana e shkollës, që ne nga kam pësuar shumë mirë, dhe për këtë gjë uroj profesorin tim Agron Gjagollit, të cilin e kam edhe u veqës, doktoratur e bashkë me zonjë një Aser Dibra, që është e drejtoreshe shkollës të folklorit, sektorit folklorit. Resilda, do të shkëputemi në këtë biset tonën për të vjuar në pjesën e dytë, po përsëri me librin tuaj, për një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi rikthyer sërish në studio të nderuar teleshikues dhe jemi me Riselda Gjanë, si më falni, Sejdia, e cila është pedagoge e brendshme e Akademisë së Arteve dhe ka sjell këto ditë botimin e saj të tretë për kërcimin, por jo për kërcimin modern, siç kanë qenë dy vëllimet e saj monografike të parat, por për kërcimin popullor. Dhe titullohet i parët etnokoreologjike të folklorit shqiptar. Është ky libër për të cilin e folëm në pjesën e parë dhe të cilin Silda e promovoj këtë të premte. Sigurisht. Në një ceremoni shumë të veçantë dhe le të themi të përqafuar nga të gjithë. Unë ndjeva shumë e vlerësuar për faktin, sepse drejtori i shkollës TIS, Tirana International School, ku kam edhe të regjistruar çunin atje, që një mendimi ti, pasi kishte parë librat e mi të parë, dy monografit e para, ishte në djeni të librit të tre dhe tha pse jo, ne organizojmë një mbrëmje shqiptare, tha këtu në shkollën tonë, ku bëhet për rastin e 100 vjetorit pavarësis, pse jo, mos tjetë edhe promovimi i librit, kështu që unë pranova dhe ka kontribuar bashkëshorti i Majdinë së Gjua që këtë libër sot
është i mundur me duart e mia, sigurisht është shoqëruar dhe me koreografi të mia, me performanca. Si është koreografia juaj, Elizabeth? Janë 4 koreografi me filtra, kjo është e para, e cila ka bërë hapjen e shfaqjes. Dhe është me motive populore. Janë dhe 2 të kërcimit modern, sepse Shqipëria 100 vjet ka pasur dhe rima të modernitetit, kështu që nuk mendova ta ndyja me 4 kërcime populore. Dhe gjë rastin e falenderoj bashkëshortin tim për këtë kontribut që i dha librit. Zoti Basha me zonjën dhanë kontribut në atë mbrojnje, gjithashtu dhe me po ashtu. Falenderoj dhe Petrit Male, i cili ishte i pranishëm, dhe foli me të vërtet shumë bukur për këtë monografi. Lucinda, sa kërcimtarë të mirë jemi në si popull? Ne dhe, mund të them që nga ne ka dalë kërcimi? Ashtu pa u bërë shumë... Ashtu e? Nga ne ka dalë? Unë besoj shumë, më përqen shumë populli shqiptar në mënyrë se si e ruan, sidomos për folklorin, sepse kudo që kam ulumtuar në çdo familje që kam shkuar, më kam pritur shumë mirë, me shumë përzemërsi dhe kam parë një fanatizëm të ruajtjes së kulturës popullore shqiptare të jashtëzakonshme. Dhe për këtë gjë ndihem krenare, domethënë. Dhe gjë rastin edhe këtu sepse 2 ditë kam qenë pushim në shtëpi dhe kam parë gjatë gjithë kohës festat që janë si janë trajtuar, po, dhe jam djerë shumë. Po, besoj se ka qenë në fakt mbushur me koreografi nga folklori. Ka qenë, po, ka qenë një pjesë për mbushse, por më tepër fola për etikën shqiptare, mënyra se si njerëzit parakalonin një shumë bukur çdo gjë e përsosur. Më ka pëlqyer organizimi i kulturës, i fjalimeve, të gjithave gjërave që çdo gjë përbënte një korrektisht. Çfarë do duja të kaloja pak në anën pedagogjike? Çfarë i duhet një vajze apo një djalë të bëhet pjesë e botës të kërcimit folklorik? Thjesht duhet të kesh dëshirën dhe ta ndjesh brenda vetes atë gjë. Domethënë nuk vjen spontanisht. Duhet ta ndjesh, duhet ta kërkosh, sepse shkenca është kërkim në fund fundit dhe po nuk e kërkove nuk gjen atë që do. Lucinda, ti në qëfar moshe ke hyrë botës? Atëra, unë jam rritur me kërcimi, sepse që në moshën 7 vjeçare, unë kam filluar të merrem me balet, në hapat e para ku ka qenë përgatitja ime fillestare, dhe më pas direkt jam regjistruar në shkollë baletit koreografike, kam mbaruar edhe mesën aty, të lartën në koreografi, shumë specializime jashtë shtetit, dhe ndërkohë vazhdoj dhe doktoraturën. Dhe të një jetë të tërë bërë nga kërcimit dhe një jetë të tërë me njerëzit që ju shohin dhe ju vlerësojnë. Që të bërë është pjesë e kësaj bote, duhet që në hapat e parë të ndjesh muzikën. Duhet ta kesh brenda vetes, nuk e theksova shumë sepse do ndihen keq ato që e kanë filluar më mbrapa. Dhe një student që mund të fillojë direkt te koreografin, është të thonë vetëm thjesht ta ndihet brenda vetes dhe të ndihet i aftë për atë që do dhe që kërkon dhe bëhet shumë më mirë se një që mund të ketë vazhduar dhe shkon me baletit, nuk ka decizion. Lucinda, sa të mbështetur janë sot kërcimtarët tanë? Sa të motivuar janë që të investojnë në këtë profesion? Ne kemi nevojë për mbështetje. Ne nuk kemi të mbështetur, sepse arti në Shqipëri shumë vipa, më të them. Filloi arti blihet lirë? Shitet lirë dhe blihet lirë, për mendimin tim personal. Do të thotë, aq talenta sa ka Shqipëria, pse duhet të emigrohen nëpër botë dhe bëhen me emër dhe neve duhet të japim pastaj lek që ato të vinë këtu dhe të japin kontributin e tyre dhe shfaqjet e tyre. Kështu që këtu i bëj një thirrje Shqipërisë që këto artista mbajeni, vlerësojeni, që mos shtektojnë në vendet e tjera të botës, po ato artë që kultivojnë, ta kultivojnë këtu dhe ta ruajnë me fanatizëm. Nëse një rritë të futej këti kësaj rrugës e artit, do të ndihej i përkrahur nga prindrit pikërisht për shkak të mos këti mos vlerësimi si ç'duhet? Kam përshtypjen... Sepse pikërisht kjo situata aktuale e mos vlerësimi që shumë prime do donin që nëse edhe nëse fëmija e tyre ka talenta vazhdon dhe të rrugë. Apo jo, sepse ka gjithmonë është motivimi financiar brënda që të jetë dorë dhe për të vazhduar dhe para. Kam përshtypjen që në qofë se një prinder shete këfëmija një zjarë brënda vetës, nuk mendoj se shkon dërë nuk të suaza që të mendoj që nuk ka të ardhme për fëmin. Por, në momentin që shikon që nuk ka
shumë talent fëmia, sepse çdo prindër është i aftë ta dalloj fëmin. Atëherë kam përshtypjen që do krijoj metoda që fëmin mos të ta lërë gjithsesi të marr pjesë në fushën e artit, sepse do mendosh atë pjesën tjetër që nuk ka dhe shumë të ardhurat. Por në momentin që prindi sheh brenda fëmis, që ndodh kjo gjë, nuk e besoj se do shofi të ardhurat, sepse në fund fund çdo prind ka dëshirë që fëmia veti ndihet i lumtur në radhë parë dhe pastaj të shofi anën pjesën ekonomike. Po dhe shpresojnë këtë gjë që Shqipëria ka për ta arritur shumë shpejt. A ka kërcimi shqiptar pjesën e saj elitare? Dhe ku ndodhet ajo? Unë them që ndodhet kudo. Ne fisnikërinë e kërcimit, të bërit e kërcimit, ne kemi shumë bukur të ndërthurur brenda vetes. Flas për ato që janë artist. Dhe kërcem me shumë dashuri. Dhe falin shumë dashuri njëkohësisht që e kërcem. Për këtë nuk jam as pak e dyshimt. Por, për të ardhurat, se si vlerësohet një artist, për momentin nuk kemi në standarde e dura, po do shpresojmë dhe për këtë që do arrihet shumë shpejt. Si jeton sot një artist Resilda, kur nuk jemi në këto nivele? Unë e përmenda edhe më përpara. Të bërit dhe zanatit ton, në fund fundit, unë flasë për veten time, unë thjesht kam fatin që jam pedagoge në këtë moshë. Ka qere dhe ndihem shumë mirë sepse për atë punë kam mbaruar fundja fare. Dikush punësohet në teatr Topras, dikush në ansambël Shtetit, dikush hap diçka private. Bëhen projekte të ndryshme, marrje, pjesëmarrje, por ato nuk janë gjëra element definitiv ku mund të mbështetemi. Megjithatë, kam përshtypjen që edhe pjesa që nuk marrim nga ana financiare, kam përshtypjen që arti i mbulon, ka aftësinë ta mbuloj këtë pjesë sepse ti jep një lumturi shpirtërore që ti zgjohesh me kënaqësi në mëngjes dhe ndoshta nuk e mendon fare atë pjesën monetare. Kështu që gjithmonë arti e ka patur këtë efekt. Sigurisht, nuk e imagjinoj dot si mund të kishim jetë pa art dhe pa këngë. Nuk e imagjinoj dot. Megjithatë, vlerësimi duhet shtuar ndaj kësaj kategorie artistësh, ndaj kërcimtarëve, sepse janë ata që ndezin shpirtrat e të gjithë qytetarëve, janë ata të cilët i japin dekor atmosferës festive në çdo ceremoni. Ju e thatë vetë në këtë 100 vjetor, nëse ne nuk do kishim pikërisht një valle folklorike, një kostum, performance. Një performancë me kostum popullor, nëse do të shikonim dhe këngëtarët në shesh, në sheshin Skënderbej në koncertin që u bë përpara Muzeut Historik Kombëtar, pjesa e më e madhe e këngëtarëve ishin të gjithë të veshur me Me pak fjalë ndaluan shion, me pak fjalë. Po, ndaluan shion. Domethënë ai art bëri që mos të ndjesh pikat e shiut të qartë mbi vetë. Resilda, unë të falenderoj, kemi ardhur në limitet e emisionit Aktualitet me Rojë Syvit. Uroj shumë që ky libër të jetë i suksesshëm, megjithëse as nuk e vë në diskutim sepse kam përshtypjen që është pritur mirë, që në momentin e parë ju e that dhe vetë që në panajir është bler shumë shpejt. Ndërkohë që të gjithë studentëve të Akademisë së Arteve ku ju jepni mësim, ky libër t'ju shërbej dhe të shfletohet jo vetëm nga ata që kërcimin e kanë profesion, por edhe nga ata që kërcimin e kanë pasion. Sigurisht. Sepse në fund fare është pasioni që mban shpirtrat gjallë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që ishit me mua sot dhe që më serviret këtë bisedë kaq të bukur. Falenderoj dhe unë. Juve. Të nderuar televizionistë, kemi përfunduar këtu bisedën me Resilda Sejdin. Dhe kemi përfunduar edhe emisionin Aktualitet përmes shtypit. Jemi në prag fundjavë, unë ju uroj një fundjavë të mbarë, takimi në një radhës të hënën në orën 7, pas ditës ndërkombëtare të SIDES që është nesër.